Rreshtit e ditëve të fundit kanë nxjerrë në pa një tjetër situatë problematike në fshatin Barbullin në njësinë administrative Fiershegan. Kanalet të mbushura, ujë që përmbyt rrugët dhe tokat bujqësore dhe banorë që jetojnë mes shqetësimit dhe pasigurisë. Pavarësisht se mjetet e pastrimit dhe punojësit ishin vendosur në teren ditë më parë, puna nuk është kryer siç duhet. Punimet u lanë përgjysmë dhe mungesa e seriozitetit nga drejtuesit lokal dhe strukturat e emergjencës kanë sjellë këtë gjendje të rëndë. Banorët janë të indinjuar pasi kjo nuk është hera e parë që përballen me përmbytje dhe neglizhencë institucionale. Fermerët kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme, jo premtime nga zyrat me ajër të kondicionuar, por veprim konkret në terren. Uji nuk pret, toka nuk pret dhe jeta në fshat kërkon përgjegjësi reale dhe jo emërime politike pa përvojë. Zëri i banorëve duhet dëgjuar sot dhe jo nesër. Banorët e Barbullinjës kërkojnë vëmendje dhe zgjidhje urgjente, jo vetëm në kohë zgjedhjesh. Kanalet të pastruara do të thonin më pak dëme dhe më shumë siguri për jetën dhe pronën. Institucionet duhet të jenë pranë qytetarëve. Apeli i tyre është i qartë, mos na lini vetëm sa herë bie shi. Sipas fermerëve të fshatit Barbullin, mungesa e pastrimit të kanaleve kulluese nga njësia administrative ka sjellë përmbytjen e tokave bujqësore, pemtoreve dhe një pjesë të serave. Dëmet janë të mëdha, ndërsa shqetësimi i tyre është shtuar nga fakti se askush nuk ka marrë masa parandaluese, pavarësisht paralajmërimeve të vazhdueshme. Në mënyrë të veçantë, fermerët theksojnë se kanë marrë vetë nismën për të ndërtuar rreth 800 metra rrugë me stabilizant, duke investuar nga xhepi i tyre pas një ndihmë institucionale. Ky veprim është dëshmi e mungesës së besimit ndaj autoriteteve dhe dëshirës për të ecur përpara edhe në kushtet më të vështira. Banori i prekur nga përmbytja, Ndriçim Murati, shprehet për televizionin Apollon. Neve kemi gati 30 vjet që kam dalë këtu. Kemi hapër kanal këtu s'ka pas. Ka qenë tjetër linjë. Unë hapa për hesab tim striva sa tuba këtu. Ngritja ujit të kanalit madh edhe hyn te nga ne dhe përmbyt. Të njëjtën gjë kemi vit për vit. Sa vite ka pa pastruar ky kanal i madh? Ky tani ka gati 10 vjet. Pa pastruar. A ka ardhur ndonjëherë mjeti për ta pastruar dhe ka lënë përgjysmë këtë? Jo, vetëm erdhën më hapën mu i kanal aty e ka bërë më të madh nga ky. I ke mrapa me, se gjasme ai do të tërheqë ujin, por ai na myt, na bie që na kanali kryesor, na bie këtej. A jeni drejtuar institucioneve për këtë problematikë që keni prej vitesh? Deri tani jo, përveç se komunës. Komuna tani thotë që kanali do të hapet këtej. Kur neve vujtina që këtej na vjen këtej, ja të kam dhe pusetën, hajtë ta shikoni. Pusetën të filmoje, që hyn ujë nga kanali kryesor, këtej na toka ime, na shtëpia ime. Njësia administrative u ka marrë në një mas o emergjente tashmë? Deri tani ja thonë që do vi skavator, po nuk e di çfarë.